Nga data 5 prill I këtij viti, tre bashki që furnizohen me ujë nga ndërmarrja ujësillësit të Lezhës do të kenë çmime të rritura të furnizimit me ujë për familjarët. Një vendim I fundit I entit rregullator të ujit publikuar së fundmi në fletoren zyrtare parashikon që çmimi I ujit për të gjitha njësitë që bëjnë pjesë në këtë ndërmarrje të jetë I rishikuar dhe të mbetet në fuqi deri në fund të vitit 2025. Aktualisht qytetarët e njësisë së Lezhës paguajnë sot 58 lek metër kubin për ujë. Teksa RU ka vendosur që çmimi I ri të jetë 65 lek metër kubi, pra gati 12% më shumë. Kategoria vetme ku është rishikuar në rritje çmimi është ajo e familjarëve, ndërkohë që për institucionet publike dhe bizneset, enti rregullator I ujit ka lënë në fuqi tarifat ekzistuese. Më shumë do të paguajnë edhe familjet e kurbinit që nga 5 prilli çdo metër kub ujë do ta paguajnë 45 lek. Tarifa aktuale në fakt është 30 lek metër kubi për familjarët, çka tregon se rritja është thuajse me 50%. Për mirëditën ku përfshihen Rubiku dhe Rrësheni, RU ka vendosur që familjarët të paguajnë çdo metër kub ujë me një tarifë 45 lek, teksa tarifa aktuale është 30 lek, pra 50% më shumë. Konkretisht për Lezhën, për familjarët tarifa bëhet 19 lek metër kubi nga 18 që ishte aktualisht, për bizneset 29 lek dhe për institucionet 25 lek, teksa më herët për këta dy të fundit ishte 27 lek dhe 22 lek. Për Kurbinin, Rubikun dhe Rrëshenin, tarifat e miratuara janë 15 lek metër kubi për familjarët dhe 25 lek për bizneset dhe institucionet.